Atëherë, përshëndetje miq, shokë, dashamirë, vëllezër, motra, kudo që jeni motra dhe vëllezër shqiptarë. Sot është dita e martë, data 17 shkurt 2026. Njëherit unë Ramadan Reka shpreha dëshirën që të gjithë kombit tem shqiptar kudo që janë e kudo që jetojnë nëpër rruzullin tokësor, t'jau uroj festën më të madhe të kombit shqiptar të Kosovës. Pavarësinë e Kosovës, sepse shtetin e kemi të madh dhe ajo është nana jonë Shqipëri, ajo e ka 100 e më tepër vite pavarësinë dhe shtet, por unë po e uroj shtetit të Kosovës, të cilin sot e kemi një shtet të ri, demokratik dhe të pavarur. Nuk ka gjë më mirë e më kënaqësi në jetë se kur e kemi shtetin tonë. Ne duhet ta kuptojmë një gjë se kur ishmi nën thundrat apo çizmën e sërbo-sllave, nuk ishmi të lirë as në qytet me dalë. Me dalë dalshmi, por qysh u ktheshmi te shpia. Asnjë nuk u kthente pa hongër një qytek apo naj dajak. Pa të ndalë, pa t'i marrë paret, ndoshta ke dalë me ble harq për shpi, u dashke me shku pa harq te shpia. Sepse ishte shtet i dhunës, jo shtet i drejtësisë, jo shtet i lirisë, jo shtet i pavarësisë, por ishte shtet i dhunës, i maltretimit, i rrahmjes, shtet komunist. E sot ne duhet ta dojmë, ta çmojmë, ta respektojmë shtetin dhe vëllezërit tonë që na sollën lirinë. Sepse pushka e tyre që bëri bujë në gjitha trojet dhe në gjitha viset shqiptare, por edhe më gjerë, Pushka e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës e tronditi edhe botën. Prandaj edhe bota morri ofenzivën për të na ndihmuar si shqiptarë. Dhe në fund u çliruam. E bëmë edhe shtetin tonë me na njoft gjithë bota si shqiptarë. sepse përpara nuk na ka njoft në Jugosllavi që i kemi thonë vllaznim bashkim. Nuk e kanë ditë se ku i bje Kosova, e tash pe din bota se ku është Kosova. Prandaj them, ne duhet të jemi gjithmonë të bashkuar, të vllazëruar, ta dojmë njëri tjetrin pa kurrfarë interesi vetëm ta dojmë si gjaku jonë shqiptar. Kështu që edhe një herë ja uroj të gjithëve këtë festë të madhe të popullit shqiptar që u hoqën nga dhuna dhe nga çizmja serbosllave. Urime 18 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. E gëzosh lirinë Kosova nanë, me bijtë dhe bijat më të mirë që të dashtën më së shumti ty se jetën e vet. Sepse ta dojshin jetën sikur të dashin ty, ata nuk ishin ra dëshmorë të kombit, por ata e deshtën ma shumë lirinë se sa jetën e tyre, edhe për ata sot janë lulëkuqet e Kosovës që çdo shkurt kur vjen ne i kujtojmë me lot në sy vëllezërit dhe motrat tona që u vranë. nga dora barbare e Serbosllavit. Kosova ime e dashur, edhe pse jam larg teje në gurbet të zi, ku i thojmë Danimarkë, një vend i ftohtë, nga thellësia e zemrës po të përqafoj Kosovë dhe po ta uroj pavarësinë, ishalla e gëzon gjithmonë me njerëzit më të mirë që janë në botë, janë njerëzit shqiptarë me zemër të madhe, zemër të gjerë, shpirt të bardhë dhe humanitar. Urime vëllezër dhe motra pavarësia e Kosovës. Urime 18 vjetorin, sepse sot u mbushën 18 vite që Kosova është shtet sovran, demokratik dhe i pavarur.